Ralf Lamurtar janë thirrje që u dëgjuan jo pak herë në shkallët e stadiumit që mban të njëjtin emër dhe që kryeson me merit një kampionat interesant në futbollin shqiptar. 3-0 kundër Besës janë shifra që flasin ndoshta edhe më shumë se kjo kronik që përcjell emocionet e këtyre goleve, ku përveç rëndësisë së tyre nxorrën në skenë edhe një futbollist potent dhe inteligjent që mban emrin Gerhard Progni, emër të cilin prindit dhe dajo e tij e pagzuan kur lindi në një mbrëmje të kampionatit botëror, pasi familja e tij ishin tifoz të Gjermanisë së Madhe dhe Gert Müllerit të famshëm. Në Vlorë, kuqezin kanë bërë detyrën, duke e nisur me dhuratën që bën miqt Kavajës. Në minutën e 23, Jakupi bëhet me katar për të tij, duke shënuar në portën e vet. Gjithsesi, festa është festë dhe autogoli quhet gol. Vendësit marrin krah dhe kërkojnë përsëri, madje pas 3 minutash mund të dyfishonin në 2-0. Pjesa e parë mbyllet me një gjuajtje spektakolare të Lenës, por mungon goli, edhe pse është gjendur trau i portës. Pjesa e dytë nis edhe më bukur për skuadrën e trajnerit Guga Shmagani. 24-vjeçari Progni ka qëndisur golin e dytë, madje një gol me aromë Europe. E rishojmë këtë perfekcion në ide dhe në realizim të tij. 2-0 dhe e gjithë Vlora shpërthen tashmë në fest. Në minutën e 68, Sefa kujtohet për portën e Moçkës, rasti i parë e Verdhezi. Në minutën e 80, Vlonjatve ju anullohet një gol, që ja vlen të rishihet për Movjor. Xhafa është i pafat këtë takim. 2 minuta para mbylljes, Nora ka patur gjithë mundësit të ngushton të rezën dhe të shënon të një gol për Besën, por Moçka i thot jo. Në minutën e parë shtes, Rivjen, ai, heroi i kësaj ndeshje, Tropojan i lap, Gerhard Progni, që shpërthen për herë të dytë, thuajse identik si goli tjetër, me një mjeshtri të rallë në realizim. 3-0 dhe Flamurtari këtu mjafton për 3 pikëshin dhe fitoren. Një skuadër kryesuese që bin dhe një Besë së cilës do t'i duhet shumë punë për të shpëtuar nga rënja.